Ka qenë një bashkëpunim, do thonim perfekt, i shoqatës adhetare të malësisë së madhe me kryetar Ilmi Kurti dhe Federatën e Paqes, nga ku është konkretizuar një takim mjaftdomethënës në qytetin e Koplikut. Pas promovimit të librit kushtuar gjigantit të humorit Gjosho Vasia, nga ku janë sjell kujtime mbreslëndëse me artistin nga disa të pranishëm, aktiviteti ka vijuar në akordimin e titujve ambasadori paqes për intelektualin dhe politikanin nga Tuzi Nikol Gega, për kryetarin e bashkisë malësie madhe Tonin Marinaj, për mësuesit e dalluar Mondi Curraj dhe Mara Shkaçaj. Misioni jon është një mision me vlera shumë të mëdhaja që kemi marrë rrugën këtu për të drejtat e njeriut dhe ne në çdo vend të Shqipërisë po dhe të Evropës po dhe në glob në dikën dy vende të botës fluturojmë si plumba për të dhënë paqe të gjithëve. Ne të gjithë jemi me paqen, të gjithë jemi plumat e paqes, pa veçanti asnjë. Sot i japim titullit ambasador të paqes botërore për të drejtat e njeriut në zyrën qendrore zotit Nikol Gegaj. Është një person i shquar që na ka thënë rekomanduar ambasadori i paqes botërore Ilmiu dhe këtë titull shpresojmë dhe besojmë që ky do bashkohet me ne të punojmë për drejtat e njeriut dhe për paqet në Shqipëri, në Evropë, po dhe në glob, në 202 vëndet botës që ne funksionojmë aktualisht tani. Urime dhe sukseset në përgjene. Urime dhe sukseset. Vlerë këtij takimi i dhanë edhe përfaqësuesit e lartë të ambasadorëve të Paqes nga Afrika.